Zonja e zotëri, mirëmbrëma, ju përshëndes nga Ditari orës 19 këtu në A2 CNN. Kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Përplasja me polici në protestat e fundit të opozitës shoqërohet me dënime më të ashpra për personat që dhunojnë policët. Drafti ligjor i përgatitur nga qeveria parashikon dënime me burg edhe për dhunën në stadiume dhe shkelësit e sigurisë ushqimore. Gazetarët shqiptar pohojnë se janë në presionin e qeverisë, të partive politike dhe të biznesit. Sipas një studimi sponsorizuar nga ambasada amerikane, në ditën e lirisë së medias, 66% e gazetarëve thonë se abuzohen verbalisht apo psikologjikisht gjatë kryerjes së detyrës. Eriun Velia i përgatitet për garën me veten në fushatën e zgjedhjeve të 30 qershorit. Sipas kryebashkiakut të Tiranës, historinë nuk e bëjnë ata që djegin goma dhe bllokojnë rrugë. Në vijim të kësaj hapësire informative do të flasim për temat kryesore të aktualitetit me gazetarët tanë. Do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë Julian Kasapin dhe gazetarin Indrit Marak. Lirohet nga burgu Vis Martinaj, personi që mbeti i plagosur në një përplasje me armë në Tiranë në zonën e ish bllokut. Gjykatësi Artan Gjermeni e la të lirë Martinajin për kundrejt garancisë prej 5 milion lekësh. Indonezia po kërkon një kryeqytet të ri. Jakarta e mbipopulluar do të jetë e pabanueshme pas disa vitesh, ndërsa ishulli i Xhavës, ku gjendet kryeqyteti, rrezikon të fundoset në ujë deri në 2050-ën. 540 milion euro për të rikthyer Realin galaktik. Presidenti Florentino Perez ka pranuar të plotësoj kërkesat e trajnerit Zidane në Mercato për të transferuar tek madrilenët disa prej yjeve më të mëdhenj të momentit. Zbardhet drafti i qeverisë mbi ndryshimet në kodin penal. Në projektin e maxhorancës të firmosur nga 11 deputet socialist, parashikohen ashpërsime për dhunën në stadiume, goditjet ndaj punonjësve të policisë, por edhe mbi sigurinë ushqimore. Paketa e re ligjore për ndryshimet në kodin penal e propozuar nga maxhoranca parashikon rritje të marzhit të dënimit për disa kategori veprash penale. Masat më të ashpra parashikohen në legjislacionin sportiv, por dhe ndërhyrjet për të dekriminalizuar mjekimin e gabuar. Sipas ndryshimeve të propozuara, pas nenit 274 të kodit penal, i cili flet për prishje të rendit dhe qetësisë publike, pritet të shtohen dhe 274A dhe 274B, të cilat flasin posaçërisht për aktivitete sportive. Kështu dhuna sportive në ambientet e stadiumeve do të dënohet deri në 5 vite, ndërsa hedhja e sendeve të forta apo e flakadanëve në stadium dënohet deri në 3 vite burgim. Ndryshimet prekin dhe ndeshjet ndërkombëtare, kur në të tilla aktivitete në fush futen persona të paautorizuar, atëherë marzhi i dënimit është 5 vite heqje lirie. Gjithashtu kodit penal pritet të ndryshojë dhe përmbajtja e goditjes, por dhe kanosjes për shkak të detyrës. Masat e reja mbi goditjen e efektive të policisë, por dhe kanosin e tyre si dhe funksionarëve publik do të shkojnë deri në 5 vite heqje lirie nga 2 që ishin më parë. Nga ana tjetër, qeveria kërkon të dekriminalizojë mjekimin e gabuar. Nëse në kodin penal parashikohet një marrësh dënimi deri në 5 vite, me ndryshimet e reja të propozuara kemi ulje të dënimit me 1 vit. Gjithashtu, masa të lehta janë parashikuar dhe kur mjekimi i gabuar shkakton dëmtime të parikuperueshme në shëndet. Një tjetër kategori është ajo e mbrojtjes së konsumatorit. Tashmë kodi penal do të jetë më i zgjeruar për shkeljet ligjore mbi sigurinë ushqimore. Mirë, do të vijojmë të flasim më shumë për këtë projekt ligj me gazetarin Julian Kasapi. Do të kem kolegu në lidhje të drejtë për drejtë. Julian, mirëmbrëma. Atëherë, qeveria po e merr nismën në kulmin e protestave të opozitës, po ndërkohë sa të lënduar ka në të vërtet në radhët e uniformave blu si pasojë e agresionit protestuesve, cilat mund të përmendim si rastet më flagrante?
Në thelb Arlind, ndryshimet e propozuara nga deputetët socialistë kërkojnë të minimizojmë dhunën. Bëhet fjalë për dhunë e cila sipas mazhorancës është shprehur mjaft gjatë protestave të opozitës, ku dhe mjaft efektiv ka mbetur të lënduar nga sendet e forta, por dhe nga shtyrjet që protestuesit kanë pasur me kordonin e policisë. Kujtojmë këtu të gjitha protestat e Partisë Demokratike. Por në të vërtet, pra amendimet ligjore të kodit penal parashikojnë minimizimin e dhunës. Minimizim të dhunës përsa i përket goditjeve për shkak të detyrës, ku përfshihen efektivet e policisë, por dhe jakat e bardha në mjeksi, por dhe minimizim të dhunës kryesisht në aktivitete sportive. Gjitha këto vepra penale, por dhe krijimi i figurave të reja të veprave penale kryesisht në aktivitete sportive parashikojnë që kushdo i cili godet, nëse marrim shembullin e efektive të policisë dhe protestat e fundit, kushdo i cili godet pra efektivet e policisë të cilët janë në detyrë, tashmë marzhi i dënimit nga 2 vite që ka qenë do të shkojë deri në 5 vite. Pra akuza që do të ngrejë prokuroria është ajo e dënimit me 5 vite burgim. E njëjta histori dhe për jakat e bardha, në mënyrë që ata të kenë mundësi të veprojnë, pra të bëjnë punën e tyre të pashqetësuar, pasi sipas mazhorancës ka pasur dhe mjaft raste dhune kundrejt mjekëve, atëherë edhe ky dënim do të jetë deri në 5 vite, por ashtu dhe në aktivitete sportive. Kemi qenë dëshmitar të disa akteve dhune, kryesisht ndeshjet e futbollit të kategorisë superiore të Shqipërisë, ku ka pasur mjaft akte dhune ndaj dhe deputetët e mazhorancës. Qeveria ka menduar që të rrisë marzhin e dënimit dhe të fuzë disa figura të veprave të penale, pra figura të reja të veprave penale, kryesisht për aktet e dhunës në sport, të cilat parashikojnë dhe këto pra deri në 5 vite heqje lirie nëse kemi goditje të arbitrave, por dhe në rastet e ndeshjeve ndërkombëtare. Gjithashtu, mazhoranca ka parashikuar dhe një rritje të marzhit dënimit përsa i përket armbajtjes pa leje. Më para ajo ka qenë deri në 5 vite heqje lirie, ndërsa tashmë kushdo i cili kapet me armë pa leje do të rrezikojë deri në 7 vite heqje lirie. Gjithashtu një temë tjetër sensitive ka qenë dhe ajo e sigurisë ushqimore dhe edhe për këtë vepër penale qeveria ka krijuar disa nënvepra të tjera të cilat parashikojnë marzhe dënimi më të larta, por edhe saktësojnë nëse kemi të bëjmë pra me certifikatat e skadencës të cilat në mjaft raste sipas qeverisë ato falsifikohen, edhe këto do të kenë marzhe të rritura të dënimit. Julian Kasapi, unë të falenderoj për këtë shtjellim që i bëre kësaj nisme të mazhorancës qeverisë. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike i cilësoi përpjekje të dështuara për të bërë presion mbi qytetarët në ndryshimet ligjore të paralajmëruara nga mazhoranca në kodin penal që parashikojnë deri në 5 vite burg për bllokimin e rrugëve. Nishani tha se mosbindja civile është një përgjigje e detyruar nga refuzimi i shumicës për të dëgjuar zërin e qytetarëve. Një herësh ish presidenti i Republikës, Bujar Nishani, i lexon si tentativë për të bërë presion mbi qytetarët dhe opozitën, ndryshimet që ka paralajmëruar mazhoranca në kodin penal, që parashikojnë deri në 3 vjet burg për bllokimin e rrugëve. Ai që mendon që do të artikuloj dhe adresoj apo dhe qoftë dhe injektoj frikën tek qytetarët shqiptar nga pozicioni i pushtetarit, ka bërë një gabim trashanik dhe e ka shtuar akoma më shumë jo vetëm frustrimin e qytetarëve ndaj tij, por ka shtuar njëkohësisht edhe reagimin e ashpër të një shoqërie të tërë. Ish kreu i shtetit mbështeti rolin e presidentit për të ndërhyrë në zgjidhjen e krizës politike dhe tha se sulmet ndaj Ilir Metës janë me prapavi politike. Presidenti i Republikës edhe në këtë rast është duke ushtruar kompetencën e tij, është duke ushtruar tagën e tij kushtetues, është duke ofruar gatishmërinë e tij dhe sjelljen e tij institucionale. Jam përfshirjes së presidentit të Republikës, por kam një dyshim të madh sepse më së pari duhet të ketë një vullnet politik të palëve për të gjetur zgjidhjen. Nishani tha se opozita do të vijojë me bllokimin e akseve rrugore, edhe pse pranoi se nuk mund të thoshte fjalën e fundit nëse ky aksion e ka arritur qëllimin. Ajo mbetet për tu parë. Unë mund të them faktin që vendimi politik dhe sjellja politike e institucioneve përfaqësuese të Partisë Demokratike dhe të opozitës ka ardhur në masën 90% të saj si rezultat i përcjelljes dhe i përgjigjes të asaj çka ishte kërkesa e qytetarëve shqiptar.
Kryeministri Rama pohoi se klima politike nuk duket të ketë ndikuar në turizëm, të paktën deri tani. Gjatë një aktiviteti dedikuar festave lokale, ai ironizoi protestat e opozitës, duke deklaruar se ato mund të bëheshin pjesë e kalendarit turistik. Me sa duket për fat mirë deri tani edhe kjo ububuja e krijuar artificialisht nuk ka ndikuar, madje mbase bëjmë një vend që ofrojmë edhe një turizëm protestash. Mund të jetë një nga atraksionet, sepse duke qenë se janë protesta me orare, me stacione të përcaktuara, me gjithë atë skenografinë e përgatitur si shfaqje për të impresionuar njerëzit nëpërmjet ekranave dhe faktikisht mbeten në perimetra shumë të vegjël, fare mirë mund të përfshihen në kalendarin turistik duke ju ofruar vizitorëve që të ndjekin një protestë. Pavarësisht se pastaj do të marrin përsipër edhe atë riskun në thonjza që të numërohen si protestues, edhe të rritet artificialisht pjesëmarrja. Ndërkohë, aksioni opozitar dhe bllokimi i rrugëve është komentuar edhe nga kreu i Bashkisë së Tiranës. Erion Velia, i gjatë mbledhjes së Këshillit Bashkiak, tha se historinë e vendit nuk e bëjnë ata që djegin goma dhe bllokojnë rrugë, ndërsa u shfaqi pa shqetësuar për mosmarrjen e opozitës pjesë në këtë garë. Mungesa e rivalit politik në zgjedhje duket se nuk e shqetëson Erion Veliajn. Kreu i Bashkisë së Tiranës dhe kandidat për një mandat të dytë, deklaroi se Partia Socialiste do të jetë në zgjedhje në 30 qershor, me apo pa opozitën. Nga mbledhja e parafundit e Këshillit Bashkiak, Veliaj nuk ka fshehur shqetësimin për bojkotin e opozitës, i cili e ka shoqëruar që nga marrja e detyrës, duke i bllokuar dhe miratimin e vendimeve të rëndësishme. Kur më pyesin si do ja bëni pa ata, siç e shikoni pa ata, kemi qenë këto 4 vite. U bojkotua që herën e parë, nuk habitem që të bojkotohet deri në fundit. Nëse opozita vazhdon të refuzoj të marrë pjesë apo të sjellë një alternativë për Tiranën përveç se të bllokojë projektet, ky është vendimi i tyre. Unë kam thënë gjithmonë e garën e kemi me veten tonë. Çdo vit duhet të jemi më mirë se viti që ishim dhe në mandatin tjetër duhet të jemi më mirë se sa mandati që lam pas. Kështu që kjo na jep një mundësi që ne të luftojmë për të 61 mandatet. Erion Veliaj nuk ka lënë pa komentuar bllokimin e rrugëve dhe djegjen e gomave gjatë protestës së opozitës. Sigurisht do merremi kush bllokoi rrugë, kush do gjej goma. Megjithatë, kur të shkruhet historia do flasim për këto. Këto janë gjëra që mbeten. Veliaj u shpreh se për vendimet që kanë asur edhe kundërshtimin e banorëve, si në zonën e Astririt ashtu dhe bulevardi të ri, nuk do të ketë tërheqje nga projektet. Vetëm një orë ka zgjatur mbledhja e Këshillit Bashkiak, ku me kartonat e mazhorancës janë miratuar 25 pikat e rendit të ditës, më së shumti vendime për zhvillimin e pronave të bashkisë, rritjen e pagave për punonësit e 3 njësive të reja administrative, punësimin e të rinjve, si dhe ngritjen e shtëpisë muze të Ismail Kadares në Tiranë. Gazetarët shqiptar nuk janë të lirë në punën e tyre. Kërcënohen dhe janë nën presion të vazhdueshëm. Ky është përfundimi i një studimi të sponsorizuar nga Ambasada Amerikane për gjatë vitit 2018. Shefi i zyrës së marrëdhënieve me publikun në këtë ambasadë, Brian Beckman, thekson si problem edhe vetë censurimin nga gazetarët. Shumica e gazetarëve shqiptar punojnë në presion dhe janë të kërcënuar. Më shumë se gjysma e tyre pranojnë se janë censuruar dhe vetë censuruar gjatë ushtrimit të profesionit. Pra nuk mund të themi se ka liri në media sot në ditën ku manifestohet dhe luftohet për këtë liri. Në Shqipëri ende ka shumë probleme. Këtë kanë nxjerrë në pas studimi e ambasadës amerikane që raporton përmes shefit të zyrës së marrëdhënieve publike atë çka kanë thënë profesionistët e medias në vendin tonë. Pati përpjekje për të shtruar presion të drejt për drejt dhe të tërthort politik dhe ekonomik mbi median, përfshi me anë të kërcënimeve dhe dhunës ndaj gazetarëve që u përpoqen të investigonin krimin dhe korrupsionin. Sedute më shumë se gjysma e të intervistuarve thanë se kishin marrë urdhër nga pronari apo krye redaktore për një artikull të porositur.
Se treti, 21% e të intervistuarve besonin se të gjitha mediat vetë censurohen dhe 36% mendonin se kishte vetë censur. Pedagogu dhe njohësi medias Lutfi Dervishi thekson se gazetaria sot ka probleme që në bankat e shkollës e deri tek ata që punojnë sot të padeklaruar. Kur pyet disa prej studentëve ditë parë se çfarë duhen të bëhen dhe kë kanë si model, përmendin opinionist, analist. Dhe është miti i analistit, moderatorit, opinionistit dhe jo miti i reporterit dhe i gazetarit. Gjë e keqe që del dhe nga studimi është rishfaqja e anonimatit. Dhe kjo të kujton thënien e famshme të Konicës. Do të thotë se e perifrazojmë, anonim të shoh të fara nga do të shkojë më del përpara. Pjesa e shëmtuar që pak flitet. Edhe jemi në situatën e një hipokrizie totale. Pjesa e kushteve me kontratat e punës. Do të thënë, ka ironi më të madhe një gazetar bashkë me kameramanin, bashkë me shoferin, shkojnë dhe bëjnë një kronik për punën në të zezë tek një gomisteri apo tek një dyqan lagje, dhe vetë nuk janë siguruar. Por pikpamja më pozitive në këtë raport është fakti se gazetarët profesionist nuk pendohen se kanë zgjedhur këtë profesion dhe se ua këshillojnë të rinjve të ndjekin studimet për gazetari. Ndërkohë, liria e shtypit në Shqipëri është kthyer në temë debati edhe midis kryeministrit dhe kreut të opozitës sot. Do të lidhemi me gazetarin Indrit Maraku në këto momente për të folur më tej për këtë. Indrit, mirëmbrëma, zoti Rama dhe zoti Basha u kujdesën që të marrin vëmendje nga mediat edhe në ditën kur duhet flitej për lirinë e tyre. Përse nisi debati midis tyre? Mirëmbrëma, ka qenë një shkëmbim replikash përmes mediave sociale. I pari që ka shkruar në Facebook ka qenë kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, që lirinë e gazetarëve e ka krahasuar me zgjedhjet e lira. Ai ka shkruar: gazetarët pa liri janë si një vend pas zgjedhjeve të lira, dhe duke shtjelluar akoma më tepër këtë mendim, vazhdon Basha. Gjendja e përkeqësuar e lirisë së medias gjatë qeverisjes së Edi Ramës reflekton gjendjen e vërtetë të demokracisë në Shqipëri. Pra të gjithë problemet që hasin gazetarët në Shqipëri, një pjesë e cilave i dëgjuam dhe në kronikën e mëparshme, duket se zoti Basha i afaturon kryeministrit Rama. Pak minuta më pas ka qenë pikërisht zoti Rama që ka replikuar përmes një postimi në Twitter ku ai shkruan: "Çkomedi e zymt me djegësit dhe rrahësit e deridjeshëm të gazetarëve, mediave dhe gazetave, të cilët sot, thot Rama, flasin në emër të lirisë së tyre. Por shqyr, thot ai, ka gjykatës për të gjithë, dhe sipas kryeministrit, ky gjykatës është populli në zgjedhje, dhe duket se pikërisht në zgjedhjet e vitit 2021 ai lë takim kreut të opozitës dhe kështu mbyll dhe postimin e tij në Twitter." Indrit, thënë kështu ngjan si një përplasje midis tyre, po a është në të vërtetë kështu? Cila është marrëdhënia e zotit Rama dhe zotit Basha me mediat? Në fakt, ngjan si një përplasje në mbrojtje të medias, por dhe zoti Rama dhe zoti Basha kanë që të dy një problem të madh në marrëdhëniet me median, se fajsojnë median sa herë që qëndrimet apo lajmet e publikuara në media nuk u pëlqejnë, dhe sulmet të tilla apo qëndrimet të tilla vinë si nga mazhoranca ashtu edhe nga opozita. Rastin më të fundit e kemi pasur pikërisht ditën e djeshme, kur kryeministri para grupit parlamentar socialist fliste në lidhje me raportimet për samitin e Berlinit, ku të gjithë në Shqipëri prisnim me shpresë një sinjal pozitiv përsa i përket hapjes së negociatave, dhe duket se raportimet mediatike për rezultatin e samitit të Berlinit nuk i kanë pëlqyer zotit Rama. Gjithashtu dhe një qendrim sulmues ndaj medias ka mbajtur edhe ditën e djeshme kreu i opozitës. Gjatë protestës së opozitës pas ditën e djeshme, zoti Basha me tone mjaft të ashpra i ka bërë thirrje qytetarëve që t'i bojkotojnë mediat, dhe ajo shfangjante si goxha absurde ishte se një thirrje e tillë vinte pikërisht në një moment kur zoti Basha kishte rreth 10 mikrofon përpara tij, dhe ndoshta zoti Basha do të kishte pyetur veten çfarë do të bënte ai nëse këta 10 gazetarë që mbanin mikrofonet dhe kamerat pas tyre do të zhdukeshin në një moment. Gjithsesi, për këto qëndrimet e tyre, kolegja Elona Gjylmi ka përgatitur një kronik, ju ftoj ta ndjekim. Kur në 1993 Organizata e Kombeve të Bashkuara shpalli 3 majin si ditën botërore të lirisë së medias, kishte synim të kujtonte qeverive të respektojnë të drejtën e lirisë së fjalës dhe lirinë e medias.
ndërsa sot në 2019 në Shqipëri media sulmohet nga të dy katët e politikës. Edi Rama dhe Lulzim Basha mund të mos gjejnë kompromis për shumë çështje, por secili sipas këndvështrimit të vet ka një emërues të përbashkët kur gjërat nuk i pëlqejnë. Nuk isha parë kur më parë dizinformim, keq informim dhe keq përdorim më të madh politik, mediatik, se sa tërësia e marrëzive dhe liksive që pasuan në pasqyrat e medias shqiptare në Tiranë dhe në Prishtinë këtë samit. Përpjekje ekstreme për të ushqitur shqiptarëve kazanin e opozitës dalë binarësh. Pak orë pas kësaj deklarate të Ramës, ishte Lulzim Basha ai që me rreth 10 mikrofona të drejtuar nga vetja bënte thirrje për bojkot të medjave. Ekranet tuaja janë djegura. Bojkoti ndaj jush është akti, është përgjigja me cilën shqiptarët do t'ju kthejnë reston. Bojkoti ndaj çdo ekranit paguar me lekët që u vidhen shqiptarëve dhe të cilët janë bërë sot veglat e autokratit më të korruptuar dhe të inkriminuar të Ballkanit. Edhe presidenti Meta konstaton se media është objekt sulmesh, ndonse nuk përmendi direkt politikën. Shtypi ynë sot është më pak i lirë dhe i pavarur. Mediat goditen nga retorika agresive dhe kërcënuese. Rastet e dhunës ndaj gazetarëve janë shpeshtuar dhe tentativat për të përdorur fondet publike për të kontrolluar lirinë e shprehjes janë alarmante. Fale dhe teknologjisë, partitë kryesore mundohen që të kufizojnë sa më tepër aksesin e medias në aktivitetet e tyre. Ato regjistrohen nga zyrat e shtypit dhe i shpërndahen redaksive vetëm materialet të përzgjedhura prej tyre. Indrit Maraku, unë të falenderoj për këtë bisedë gjatë kësaj hapësire informative. Ervis Martina i arrestuar për vrasjen në ish blok është liruar nga burgu këtë të premte. Gjykata vendosi pas kërkesës së avokatit të tij mbrojtës pra të Ervis Martinait që i dyshuari kryesor për vrasjen në ish blok pak kohë më parë të lirohet kundrejt një garancie pasurore prej 50 milion lekësh të vjetra. Lirimi Martinait duket se ka çuar ndërkohë në përplasje prokurorët e çështjes me gjyqtarin Artan Gjermeni që vendosi lirimin e tij. Sipas prokurorëve, Martinaj nuk duhet lirohej për shkak se nga akuza ai është konsideruar si organizatori i ngjarjes që tronditi kryeqytetin në 4 tetor të 2018-s. Martinaj ishte i vetmi ndër të përfshirët në këtë ngjarje që qëndronte ende në qeli. Në përplasjen me armë vjeshtën e kaluar, Ervis Martinaj dhe Elion Hate mbetën të plagosur, ndërsa truproja e Martinajt, Fabiola Gaxha, humbi jetën. Maska e Admir Muratajt mban peng zgjidhjen e dilemës se kush qëllojnë mbi të pak minuta pas grabitjes së 6 milion eurove në Rinas. Ajo ndodhet në duart e ekspertëve të kriminalistikës, të cilët kanë zhvilluar një akt ekspertimi. Pas raportit mjekoligjor, ekspertët do të dalin në një konkluzion të përbashkët që përcakton distancën nga e cila u qellua Murataj pas ditën e 9 prillit në fshatin Tapiz. Vetëm ky përcaktim do të shërbejë si provë në gjykatë, duke hedhur dritë edhe mbi personin që ka qelluar mbi organizatorin e supergrabitjes në aeroportin e Rinasit. Kujtojmë që familja e të ndjerit dorëzoi në prokurorinë e krimeve të rënda një padi penale ndaj forcave të ndërhyrjes së shpejtë, duke aluduar për vrasje, pasi sipas tyre Admir Murataj është qelluar pa patur shkëmbim zjarri. Gjykata e krimeve të rënda la në burg Skënder Hoxhën që akuzohet për vrasjen e bashkëshortes së tij. Ngjarje kjo e ndodhur në fshatin Vagalat në Memalia. Autori i krimit e justifikoi vrasjen me faktin se bashkëshortja e tradhtonte. Ky është Skënder Hoxha, 63 vjeçari, i akuzuar për vrasjen me sopat të bashkëshortes së tij Antoneta Hoxha, teksa ajo flinte në shtratin martesor. 4 ditë pas krimit në fshatin Vagalat të Memaliajt, ai u shfaqi qetë në gjykatën për krimet e rënda. Në sallën e gjyqit, 63 vjeçari motivoi krimin me dyshime të forta për tradhtinga e shoqja. Dyshoja se më tradhtonte. Mbrëmjen e ngjarjes debatua mash përpara se të flinim, ka rrëfyer Hoxha përpara gjykatës. Sipas prokurorit, pas krimit Skënder Hoxha ka lënë sopatën në një fuqi me ujë pranë çezmës. Mëtej ai ka vënë në dieni kur e plakun një fshatit, i cili pasi ka shkuar në vendin e ngjarjes, ka lajmëruar edhe policinë. Pas ngjarjes, hetuesit kanë marrë deklarimet e një banori të fshatit, i cilësuar nga Skënder Hoxha si partneri i jashtëligjshëm i së shoqes. Ai ka mohuar me forcë këtë pretendim, duke pohuar se me familjen Hoxha kishin marrëdhënie korrekte dhe hyrje dalje familjare si bashkëfshatar. Avokati i Hoxhës i kërkoi gjykatës saktimin e një mase me afat,
me qëllim kryerje një akti ekspertimi mendor ndaj klientit të tij. Pasi u njoh me pretendimet e palëve, gjykata për krimet e rënda caktoi masën e sigurisë arrest me burg për Skënder Hoxhën për akuzën e vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare. Sipas ligjeve në fuqi, 63 vjeçari rrezikon një dënim deri në burgim të përjetshëm, ndërsa nuk ka të drejtë për gjykim të shkurtuar. USAID mbështet reformën në drejtësi dhe nxit implementimin e saj në vijim pas tryezës rrumbullakët të Këshillit të Lartë Gjyqësor. Ndihmës administratori i USAID-it Brock Bierman u shpreh se populli shqiptar meriton institucione gjyqësore të pavarura që respektojnë zbatimin e ligjit. Qeveria e Shteteve të Bashkuara është e përkushtuar të ndihmojë shqiptarët në betejën e tyre për të rikthyer besimin në institucionet e drejtësisë. Lufta kundër korrupsionit është lufta e të gjithëve. Këshilli i Lartë Gjyqësor i Shqipërisë është në pararojë të këtyre përpjekjeve. Shtetet e Bashkuara e mbështesin me forcë këtë këshill dhe punën e tij, tha Bierman, duke shtuar se do të vijohet bashkëpunimi me KLG-n për të çuar përpara reformën në drejtësi. Mirë, shkëputemi për një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në Ditari në orës 19 këtu në A2CNN. Do të vjen të flasim për zhvillimet tjera të aktualitetit. Një eurodeputete gjermane nuk është shumë e bindur për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe kërkon që ta shpërsohen kushtet e integrimit. Kamera e Verdhë nënvizoi se do të duhen 5 vite për ndonjë zgjerim të mundshëm në Ballkan. Ndërsa Shqipëria shpreson për një hapje negociatash, një eurodeputete gjermane thekson se vendi nuk është ende gati për antarësimi në Bashkimin Evropian, madje në këtë drejtim ka mangësi të mëdha. Ish kandidati për kancelar nga radhët e socialdemokratëve Martin Schulz u pyet gjatë një takimi në NUS se si Shqipëria dhe Ballkani do të bëhet antari i BE-s. Angelika Hinz, që bëri pyetjen, shtoi se ishte e shqetësuar pasi në shtete të tilla nuk ka demokraci dhe mbizotrojnë kushtet e tmerrshme dhe nuk janë në përputhje me vlerat themelore evropiane. Asaj u përgjigj eurodeputetja Kamere Verdhë. Unë nuk mendoj se kjo do të ndodhë në 4 deri në 5 vite të ardhshme, por ne duam të shtrëngojmë disa kushte. Edhe pas antarësimi duhet të ketë sanksione që penalizojnë ata që shkelin parimet tona themelore. Kjo shton më tej dilemat rreth qëndrimit të Gjermanisë për hapjen ose jo të negociatave të antarësimit me Shqipërinë, duke marrë parasysh që socialdemokratët bëjnë pjesë në koalicionin qeverisës që drejtohet nga Angela Merkel. Për të dytën herë, presidenti serb Aleksandar Vučić do të vizitojë Tiranën zyrtare. Agjencia e lajmeve Tanjug raporton se numri 1 i shtetit serb do të ketë kontakte të rëndësishme diplomatike dhe do të marrë pjesë në samitin e datës 8 dhe 9 maj në kuadër të procesit të Brdo-Briunit në Tiranë, ku do të jetë edhe përfaqësuesja për politikën e jashtme në Bashkimin Evropian Federica Mogherini, ndërsa priten gjithashtu edhe takime me zyrtar të lartë në Shqipëri. Takimet do të jenë një mundësi tjetër për Serbinë që të demonstrojë angazhimin e saj për të ndërtuar marrëdhënie normale në rajon, tha ministri për Kosovën në qeverinë e Serbisë Marko Đurić. Mbetet për të parë ndërkohë nëse ky samit do të jetë një zgjatimi i atij të Berlinit ku nuk pati ndonjë rezultat konkret. Përpara kryeqytetit shqiptar, Vučić pritet të bëjë një ndalesë në Itali, ku do të takojë edhe zëvendës kryeministrin italian Matteo Salvini. Mediat gjermane vazhdojnë ndërkohë të kushtojnë vëmendje problematikave në Ballkanin Perëndimor pas samitit të Berlinit. Në një intervistë për Die Welt, kryeministri i Kosovës Haradinaj siguroi Brukselin se nuk do të ketë kriminal nga Kosova në vendet e Unionit pas liberalizimit të vizave. Mediat gjermane vazhdojnë të bëjnë një hon samitit të Ballkanit Perëndimor dhe kryesisht problematikës në marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Në një intervistë të zhvilluar me kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj, të publikuar të premten, Die Welt e vëtheksin tek çështja e këmbimit të territoreve, që për kryeministrin Haradinaj tani më është fshirë nga tryeza e bisedimeve. Dialogu me ndërmjetësimin e të ngarkuarës për politikën e jashtme, Federica Mogherini, që duhet të përfundonte me njohjen e Kosovës, për fat të keq ngriti çështje të reja, si ajo e këmbimit të territoreve apo e zhvendosjes së kufive. Kjo ka bërë që situata në rajon të përkeqësohet. Kemi humbur gati një vit. Kush do të ripërcaktoj kufin në rajonin ton, thërret tragjeditë së shkuarës. Kjo është e rrezikshme. Një çështje tjetër që prek Die Welt është ajo e liberalizimit të vizave. Nga Kosova nuk do të vinë kriminalë, ishte premtimi i Haradinajt. Liberalizimi i vizave do të ishte për të gjitha vendet një përfitim për klient, student, sportist, biznesmen dhe më shumë. Ne mund të garantojmë që nuk vinë kriminal.
Në një koment të publikuar të njëjtën po në Die Welt me titullin "Obori I pas më I bëjes", theksohet se mes Serbisë dhe Kosovës sundon lufta e ftohtë. Kjo duhet të marrë fund nëse dy vendet duhet të bëhen një ditë anëtare të Bashkimit Evropian, thuhet në artikull. 1.6 miliard lek më pak se sa kishte parashikuar qeveria kanë hyrë në arkën e shtetit gjatë 3 muajve të parë të vitit. Problemi qëndron tek administrata qendrore me tatimet dhe doganat që nuk arrin të realizojnë planin veçanërisht për të ardhurat nga TVSH-ja. Nga ana tjetër, pushteti vendor ka arritur të mbledh 1.2 miliard lek më shumë se sa parashikimet. Arka e shtetit peshon plot 13 milion euro më pak nga mosrealizimi të ardhurave për 3 mujorin e parë të vitit. Ecuria e dobët e mbledhjes së taksave nga tatimet dhe doganat nuk është ndalur as në mars, ku problematike veçanërisht shihet TVSH-ja. Të ardhurat nga tatimi me vlerën e shtuar janë 2.1 miliard lek më pak se parashikimi, madje në rënje krahasuar me një vit më parë. Kjo situatë vjen për shkak të ndikimit të kursit të këmbimit tek vlera e mallrave të importuara, si edhe nga rritja e shumës së TVSH-së së rimbursueshme për bizneset. Mbushja e arkës çalon edhe në taksa të tjera në rënje apo nënpritshmëritë e Ministrisë së Financave, si tatimi mbi të ardhurat personale, sigurimet shëndetësore, taksat doganore dhe taksat e tjera kombëtare. Sa kaq ndryshimet në paketën fiskale për uljen e tatimit të dividendit kanë ndikuar në rritjen e të ardhurave nga ky zë, ndonse në shifra të papërfillshme për të kompensuar rënien nga taksat e tjera. Në kontrast, bashkitë e vendit kanë një mbirealizim të planit me 35%, apo 1.2 miliard lek më shumë. Mbledhja më e mirë e taksave lokale dhe taksës së re të pasurisë ka ndikuar në këtë performancë pozitive. Në kushtet e mos realizimit të planit, qeveria ka bërë shkurtime tek investimet publike. Për periudhën janar-mars, janë investuar vetëm 9 miliard lek nga 11.7 miliard lek të planifikuara. Indonezia po kërkon një kryeqytet të ri pasi Xhakarta për disa vite do të bëhet e pabanueshme. Kjo është nisma e re e qeverisë së re në vend, e cila vlerëson se ishulli Xhava, ku ndodhet dhe kryeqyteti, do të fundoset plotësisht në oqean deri në vitin 2050. Indonezia është në kërkim të një kryeqyteti të ri. Presidenti Joko Widodo projekton transferimin larg nga qyteti i Xhakartës, I cili gjendet në Java, ishullin më të rëndësishëm dhe më të populluar të archipelagut indonezian. Ne duam të mendojmë në një mënyrë vizionare për progresin e këtij vendi dhe zhvendosja e kryeqytetit kërkon përgatitje të detajuar. Duhet të zgjedhim lokacionin e duhur, duke marrë parasysh pozicionin gjeopolitik dhe gjeostrategjik. Jam I sigurt se ne do të jemi në gjendje të realizojmë këtë ide të madhe. Por cilat janë arsyet e këtij vendimi drastik? Sipas Ministrit të Infrastrukturës, ishulli ka arritur tashmë limitet e strehimit dhe vetëm në Xhakartë jetojnë mbi 10 milion banor. Gjithashtu një problem tjetër është që ishulli po fundoset në oqean dhe me këtë ritëm, sipas ekspertëve do të jetë plotësisht në ujë deri në vitin 2050. Njoftimi vjen pas fitores së Widodo në zgjedhjet e përgjithshme. Një tjetër arsye e fortë për zhvendosjen e kryeqytetit është se në ishullin Java jetojnë 140 milion persona, një densitet I cili do ta bëjë të pamundur qëndrimin atje për shkak të ndotjes dhe trafikut. Mediat lokale dhe ato ndërkombëtare raportojnë se kryeqyteti I ri I Indonezisë mund të jetë Palangkaraya në ishullin Borneo. Cikloni më I fuqishëm në 20 vjet preku tokën në Indi duke sjellë përmbytje dhe erëra deri në 200 km/h. Mbi 1 milion njerëz janë evakuar, ndërsa autoritetet paralajmërojnë se dëmet do të jenë katastrofike. Cikloni Fani më I fuqishmi në 20 vjet preku tokën në bregdetin lindor të Indisë. Rreshje të dendura u raportuan në shtetin lindor të Odishas, ndërsa qytetëza turistike e Purit dhe zonat e afërta po përjetojnë era deri në 200 km/h. Disa zona janë përmbytur, ka raportime për rrëzime pemësh dhe shembje çatish. Mbi 1 milion njerëz u evakuan nga Odisha që gjendet drejt për drejt në rrugën e ciklonit, ndërsa gjendja e alarmit është aktivizuar në shtetet fqinje. Fani pritet të godas 15 distrikte në Odisha, përveç Purit, ku gjendet edhe një tempull 858 vjeçar. Rreth 100 milion njerëz janë të rrezikuar. Agjencia Kombëtare për Menaxhimin e Katastrofave paralajmëron për dëme masive. Fluturimet dhe shërbimi I trenave për dhe nga ky shtet janë pezulluar, e janë mbyllur gjithashtu shkollat dhe godinat publike.
Autoritetet janë mobilizuar duke lënë në gatishmëri anijët e luftës dhe helikopterët që do të transportojnë ekipe dhe ndihmë mjekësore. Cikloni Fani është stuhia e 4 që godet Bregdetin lindor të Indis në 3 dekadat e fundit. Në 2017, cikloni Oki shkaktoi mbi 200 viktima dhe la të pas 300 të tjerë. Cikloni më vdekjeprurës është regjistruar në 1999, duke vrarë gati 10.000 vetë. Flasim për sportin, tani kategoria superiore kthehet këtë fundjavë në fushë me ndeshjet e javës së 32 që do të luhen në të njëjtën ditë dhe në të njëjtën orë. Të shtunën paralelisht, duke nisur që nga ora 15 do të zhvillohen 4 përballje. Partizani udhëton në Vlorë ku ka match pointin e radhës për të mbyllur sa më shpejt çështjen e titullit. Në anën tjetër, Kuksi që do të fitojë 3-0 në tavolinë me Kamzën shpreson tek Flamurtari. Me një fitore, Kuqezin do të ruanin pozitat në vendin e tretë dhe do të bënin që distanca mes pretendentëve të ulej në 7 pikë. Teuta, Skënderbeu dhe Laçi, ekipet e cilat synojnë Europën, do të përballen me luftëtarin, Tiranën dhe Kastriotin, ekipe këto që luftojnë për mbijetesën. Tirana dhe Kastrioti, 2 skuadrat e përfshira në mënyrë direkte në garën për mbijetesën, luajnë në distancë të parën nga 5 finalet e mbetura në këtë kampionat. Për trajnerin e bardhëbluve Ardian Bema, ndeshja me Skënderbeun është vendimtare në këtë fund sezoni, ndërsa tek krutanët Bledar dhe Volli beson tek rezultati pozitiv në fushën e Laçit. Nëse do u tolerote, do u prishte gara. Edhe mendoj që çdo ekip ka ato pikësynimet e veta. Një ekip do të shpëtojë, një ekip do të shkojë në Europë, edhe kjo e bën të bukur kampionatin. Shpresoj të jetë kështu si them, edhe mendoj që kështu është. Tirana do ta kaloj, mendoj që do ta kaloj edhe situatën jo të mirë që është. Kjo është ndeshja më e vështirë e këtyre 5 ndeshjeve që na kanë mbetur. Pasi lozim kundër një ekipi shumë të mirë, ka një trajner të zot në stol, janë shumë të fortë në fushën e vetë, madje të pamposhtur. Nëse i bëjmë gjërat drejt, jemi në të dyja fazat në rregull, edhe me pak ndihmën e Zotit besoj se do e kalojmë edhe këtë pengesë shumë të vështirë, do e kalojmë me sukses. 540 milion euro për të rikthyer Realin Galaktik. Presidenti Florentino Perez ka pranuar të plotësoj kërkesat e trajnerit Zidane në merkato për të transferuar tek madrilenët disa prej yjeve më të mëdhenj të momentit. Me investimet e kësaj vere, Reali pritet të kalojë shpenzimet e bëra nga klubi për gjatë 5 viteve të fundit. Pas edicionit të dështuar, te Reali ka nisur të marrë formë konkrete revolucioni veror. Në bashkëpunim me presidentin Perez, trajneri Zinedine Zidane ka evidentuar lojtarët që dëshiron të ketë në skuadër. Bëhet fjalë për futbollist vlera e të cilëve në merkato për llogaritet në afër 100 milion euro. Me semrave janë ata që përfliten prej javësh, duke nisur nga Paul Pogba dhe Eden Hazard për të vijuar me Tungaj Ndombele dhe Luka Jovic. Në listën e dëshirave është edhe kapiteni i Ajaxit De Ligt, një prej zbulimeve të këtij sezoni. Gjithashtu Christian Eriksen dhe Adrien Rabiot pritet të transferohen me parametër zero. Por goditja më e madhe dhe ëndra në kryeqytetin spanjoll do të ishte afrimi i mundshëm i yllit të Paris Saint-Germain Kylian Mbappé. Afrimet e reja do ta ndryshonin rrënjësisht formacionin titullar të Zidane. Nëse të gjithë këta emra do të transferohen në Bernabeu, duke shtuar edhe investimin e realizuar për Militao, Reali Madridi do të shpenzonte jo pak por 540 milion euro gjatë merkatos. Një shifër e jashtëzakonshme për të rikthyer skuadrën galaktike. Ky sezon tregoi se revolucioni ishte i pashmangshëm mbi të gjitha pas largimit të Cristiano Ronaldos. Gatishmëria për të shpenzuar më tepër se gjysmë miliardi euro do të bënte që Los Blancos të investonin vetëm gjatë kësaj vere më tepër se sa kanë shpenzuar gjatë 5 viteve të fundit për 23 blerje të realizuara. Milan po përgatitet për revolucion në drejtimin e klubit pas ecurisë negative që po kalon në javët e fundit, pas trajnerit Gattuso që është pranë largimit në fundin e sezonit, Kuqezin ka ndërmend të shkëpusin marrëdhëniet edhe me drejtorin sportiv brazilian Leonardo. Kriza e muajve të fundit ka bërë që Milan të rrëshqasë jashtë zonës Champions, objektivit kryesor të klubit. Klima në kampin Kuqezi është gjithashtu e tensionuar, me problemet jashtë fushe, situatat disiplinore, apo së fundmi edhe dëmtimi i rëndim mbrojtësit Mattia Caldara. Bordi drejtuesi Milan po projekton revolucion pas mbarimit të kampionatit. E ardhmja e Gattusos është larg djallit, por sipas mediave italiane, por rishikohet edhe pozicioni i drejtorit sportiv Leonardo, që në fund të sezonit mund të shkarkohet.
Kjo pasi puna e brazilianit në merkato nuk e ka bindur shoqërinë milaneze. Në vendin e tij mund të ulet ish trajneri dhe drejtori aktual sportiv i francezëve të Lille. Ky i fundit është njeriu që mbushi arkat e Monakos me mbi 300 milionë euro pas shitjeve të Lemar, Fabinho, Bernardo Silva, Bakayoko dhe mbi të gjitha me transferimin e Kylian Mbappé në radhët e Paris Saint-Germain. Mirë, do të mësojmë tani nga Tanja Porja se si do t'jetë moti për fundjavën. Mirëmbrëma të nderuar shikues, a dy si nen, le të njihemi kushtet e motit për gjatë fundjavës. Paraprakisht themi që kjo fundjavë do të ketë sigurisht shirat me intensitet mesatar deri të lartë. Më në detaj, dita e shtunë do dominojë nga kthjellimet dhe vranësia të shpeshta, si edhe shija të dobët gjatë gjithë ditës në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Shira mesatar deri intensiv sjellin orët e mbrëmjes, por edhe gjatë natës, duke gdhir dita e diel. Po ashtu, do të mbeten prezent shirat në sasi të konsiderueshme edhe pjesën e parë të ditës së diel, shira më të pakët në pasditën e së dielës. Temperatura gjatë fundjavës do të pësojnë luhatje të lehta si në orët e mëngjesit, ashtu dhe gjatë të dy mesditave, duke variuar nga 5 deri në 6 gradë Celsius, vlera më e ulët në zonat lindore, deri në 23 apo 25 gradë Celsius, maksimumi pritet në zonat e ulëtërësirës perëndimore. Edhe kontinenti evropian gjatë fundjavës do të ketë një fuqizim të vranësirave dhe rreshjeve në zonën e Alpeve, si edhe në Europën juglindore, më pak vranësira dhe rreshja do të ketë në perëndim, por edhe në verilindje të kontinentit. Po ashtu gjatë ditës së diel do të ketë vetëm pak zona e mot të kthjellët, kufizohen zonat me kthjellime në ekstremin verior dhe shumë pak në perëndim dhe jugperëndim të kontinentit evropian. Temperaturat do të ulen gjatë ditës së shtunë ndjeshëm në veri dhe pjesën të madhe të zonave qendrore. Kjo rënje do të ndjetë akoma më tepër gjatë ditës së diel, ku rënja e temperaturave do të ndjetë jo vetëm në zonat qendrore në zonën e Alpeve, por duke prekur edhe veriun e Spanjës, si edhe pjesën më të madhe të gatishullit ballkanik. Ky është informacioni i motit për këtë fundjavë këtu në A2 CNN. Bashkë, mirupafshim. Mirë, shohim dhe njërë bashkë titujt kryesor të ditarit. Përplasja me policinë në protestat e fundit të opozitës shoqërohet me dënime më të ashpra për personat që dhunojnë policët. Drafti ligjor i përgatitur nga qeveria parashikon dënime me burg edhe për dhunën në stadiume dhe shkelësit e sigurisë ushqimore. Gazetarët shqiptar pohojnë se janë nën presionin e qeverisë, partive politike dhe të biznesit sipas një studimi të sponsorizuar nga ambasada amerikane. Në ditën e lirisë së medias, 66% e gazetarëve thonë se abuzohen verbalisht apo psikologjikisht gjatë kryerjes së detyrës. Erion Velia i përgatitet për garën me veten në fushatën e zgjedhjeve të 30 qershorit, sipas kryebashkiakut të Tiranës, historinë nuk e bëjnë ata që djegin goma dhe bllokojnë rrugët. Lirohet nga burgu Vis Martina i personi që mbeti i plagosur në një përplasje me armë zjarri në Tiranë në zonën e ish bllokut. Gjykatësi Artan Gjermeni e la të lirë Martinaj për kundrejt garancisë prej 5 milion lekësh. Indonezia po kërkon një kryeqytet të ri. Jakarta, e mbi populluar, do të jetë e pabanueshme pas disa vitesh, ndërsa ishulli i Xhavës, ku gjendet kryeqyteti, rrezikon të fundoset në ujë deri në 2050-ën. 540 milion euro për të rikthyer Realin galaktik. Presidenti Florentino Perez ka pranuar të plotësoj kërkesat e trajnerit Zidane në merkato për të transferuar te madrilenët disa prej yjeve më të mëdhenj të momentit. Me këto informacione ne kemi mbritur në fund. Ju gjithashtu mund të klikoni a2cnn.com, faqen tonë të internetit, ku do të gjeni përditësimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë mirupafshim. Unë jam Arlin Disa. Ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.